Në ditët e nxehta të muajit gusht, blerni argëtimin më të freskët dhe çlodhës që Bang Bang dhe Çupo ofron për ju. Çfarë mund të mendoj është të shkoj në aventura? Dy serialet e shumë fritur, Ridley Jones dhe Skuadra e Pulave. Çdo të diel me premierat e filmave, më 13 gusht, Skuadra e Drejtësisë dhe Rubi, superhero dhe më 27 gusht, Miku im Kërkuc. Shioni pushimet së bashku me Bang Bang dhe Çupo. Në ndishtni, kanalet tuaj të zemrës. Një vajzë 9 vjeçe merr një dërkuc si durat nga gjyshi i saj. Dy prindër të dashur, një mik të mirë dhe një oborr të madh për të luajtur, ajo ka çdo gjë për të qenë lumtur. Por gjyshi i saj merr pjesë pshehurazi në një konkurs dhe rrezikon që dërkuci të largohet përgjithmonë. Miku im Derkuc, e diel, ora 19:30 në Çufo. Catching fuzzlies to give them hugs.